dragime, purpurien mrëmje, dhe jeta bën mam, dhe qoksin si ron, kalojnë me zemrën, besime dhe timje, e bëjnë flet që dridhe, kam ban që gjëmon. Të kalë tragime, purpurien mrëmje, dhe jeta bën mam, dhe qoksin si ron, kalojnë me zemrën, besime dhe timje, e bëjnë flet që dridhe, kam ban që gjëmon. Për mal një i rëm, të avise një lumë bëjnë mal, dhe mal i për nërën, mal i florin të ndjek pas, të ndjek pas atinesh, por si te ti me shku, dhe i mbush hapsirat e zemrës flotri. Hapsirat e zemrës plotri i mbush. Të kalë tragime, purpurien mbrëmje, dhe jeta bën mal, dhe qokë si zjeron, kalojnë me zemrës, kësime dhe timje, e bëjnë flet që dridhe, kam ban që gjëmon. Amar u shdi edhe njerë si të tha. Ama, si më tha, thua i ki i komandja gruasë botës. E lutem shumë, dhe më angushtoni pak këtu, edhe këtu. Jo, edhe këtë i thaj, se këshu është më mirë, pasa është dhe moda. Ju, ku që i barkur me ripa, gruaja 50 vjeqe. E po më duket se i ke i nanë nga që është me elegante se ty. A të? Oh, më marë të të keqen. Kom ka sjela arriti nga fshati këtu në qytet, gjithë njerëzi që kënë në sytë se disi kam qenë. E kam pasur belin të ngusht, të kalon të unaza e gishti të vogël. A është beson ti, po si. Me qaf, shikojnë, shikojnë, se po kalon, shikojnë, shikojnë. Si të mundet, du? Në punoni, se mbetët pa punë, po si, po si. Gjina, si kështë mundet në punit, me pala, po me ruda? Jo, jo, e ti me pala, se më të gabush. Me pala, po si, me më të gabush. Mos keni ndonjë shqetësim? Jo. Asgjë. Nuk shon ndonjë gjë fiziologjike. Megjithatë, këtë ditë do të shkoj në Tiranë dhe po e konsultoj elektrokardiogramën me kolegët. Çma gjeti me atë djalë, çma gjeti? Urdhëro, ka djegur prapë diellin. Kush? Sikur se diti. Ai Fatmiri, kush tjetër? Do t'ja heqë traktori, për i dalë do t'ja heqë. Ma unë shti beja kërë inxinjerit, për edhe nga puna do t'a pushoja. Dara dërbardhë, të përna bësh me zemë. Po i rrjesh, dhe gabimi do t'bëj. Usta, Rdo. Të kërkuan telefon. Nga shtia? Po. Mos është gjësë mu në shpresa. Nuk e di, me i lidur fola dhe më tha se duhet shkosh në shpi. Bon. Shpreso si ndjerështë është? S'kam t'ja lirim, mos u bëjmë e rakë. Lida, më bëj një kafe. Po.
Ku është receta? Të bufeja. E jo, lirë të një ato. Shko rrimë me maman, më se lërë vetë. Unë nuk vëronë. Mi. Një tjetër. Ti e di që unë nuk kam njëri tjetër përveç të e mëjësi. Ty të kam më tepër se vëlla. U bëm një jetë tërë bashkë. Po kësa herë e o vërtete ka një halë. Halët për njerëzit e në lirim, ose mërzit. Ti që nëroj prane, ke për të parë se do t'i kaloj. Po. Edhe doktori tha se atë diçka duhet të shqetësojnë. E po që se kjo ka lidhje me atë që vendosëm atëherë kur u martuam. Po s'ka përse ti kujtohet pas kaq vitesh. Ashtu është, kanë kaluar kaq kohë. Të pak të nëshi të mos bje. Lena dhe fitan. Marim edhe nga një. Nuk më pje. Nuk do pishme. Tuket se më karen kop. Qa do bështjetë në këtë qytetë rrethuar nga mërzia? Në një kohë si kjo, konjaku vetveti u shpallet mbret i këti qytetit të vogël. Fluturo, vëllaçko, fluturo. Për 3 sekonda e kalon qytetin tonë. Në 3 sekonda ti bën atë që unë, një farë Arturi edhe një farë Arbeni, nuk e bëjmë dot për tërë jetën në këtë provincë. Po gjenë mirë i lexojmë në për libra. Exupéry, Guillaume, fluturime në përshkretëtir. Dejmë duke të jetë, e të se po nashonë. Sa kam pirë, nuk jam deur në njerë. Hej, kujdes gjamat, me të gjithet si në shumër. Ja, u thyrë. Qo se nuk është mirë në Shqipër? Tu fjallet i Merera. Qytet me 4.999 banor. Fytyra që i shikon nga 30 erë në dit. Qo se do të fillojnë të flasin e hecë e meru vesh me këta pasaj. Takon një vajzë, edhe të shikojnë vëngër një 30 kushurin të saj, si kur ke bërndo një krim. Nuk të le njeri të bësh dashurirat. Prandaj i gje burasajti. E vetë, fili katë. Ma odhë në mes të rrugës i thonë fjales. I zjori.
Po pikërisht atë nuk e besoj se do ta shtijesh në dorë. Kush unë? Atë? A se diskutoj fare? Mos u ndul. Ti nuk beson? Jo. Nuk beson, ha? E vë me bast. Dakor, me sa? Me 1000. Do ta humbësh? Se mos është e para. Në brëma? Në brëma, Lula. Që kemi? Po këtë shpati? Që ka gjithë të angrëllike? Shto të spitali. Po më plot. Jam i dyti këtë javë. Tani nuk letë asë me gojë, pa letë tjerat. Ti haroj ka i shpetë gjitha që kam bërun për te. Maskaraj. O dale njerë të shkretën sa shpetë që unë ze. Ka pyrë një gotë është bërë që a kërqef. Qka këtu për të prishur nervë? Je shritur mendja Karagjozit. Që kur ka filluar me atë bukuroshe një time. Po do jetë në një nga ato ajo, mëndje lejtat që e shikon jetën si në prartime. Apo kjo ka rënë seriosisht në dashurimet e? Po dalla legje, aventura pun bastesh. U, pas ka filluar nga bastet. Shishi, po që kur që nga bërë ka që zoti kjo fardjali sa të loz me vajza si me letra bijozi. Eja, Beni. A nuk më thua sa vlen për turin a konviktoria? Je kurioze. Do t'i tregoj të gjitha. Të gjitha. Eja. Hapeni, vajza. Mirëmbrëma. Si të shkon në mendje një gjë e tillë? Ti zgjidhesh në salën e studimit? Jo, do të lexoj këtu. Se zëmëruar gjë me nëna? Po që është kemë rëzi? S'kam gjë. Më dhëmë pa koka. Ndo shta vi më bërë. Mirë. Më ledzohet më. Dalim që lodhemi pak jashtë. Zirni fletorit e detyrave. Po ti s'ke bërë detyrat? Ja. Po nuk jam përgatitur drejtoresh. Po pse? Nuk isha mirë dje. Mirë, ullo. Unë këtë gjë nuk e dija.
e kisha parë Vjosanën të shqetësuar. Por, të them të drejtën, nuk e dija shkakun që kishte. Ne prandaj jemi mësuese. Aq më tepër për Vjosanën dhe shoqet e saj. Këto ditë merri të treja dhe çojnë mapa. Ka nevojë për nga një fustan të ri. Copën le ta zgjedhin vetë. Faturën çojnë në llogari. Ti je mama e Elidës? Po. Ke një vajzë shumë të dashur. Këtë pjesën këtu e dua me palë. Se t'ja bësh më të bukur, se me këtë fustan do t'a qëjmë t'a shovjera. Bën shaka. Ju si kur keni dhe një shoqe. Vjosana? Po. Do t'vi më vonë. Pas një jave do vini për provë. Miru pafshim. Do s'u fejua në fshat. Në fshat? Po që jeti? Që të kishe ka? Ajo vete dashuroj dhe ideali është mësues atje. Se ka provuar se që është fshati. Po është e nxet nga dashuria, thuaj, prandaj. Kristu e ka vazat e mira. Po. Të mira, po ai mësuesi nga ka që njeri fejuar dhe ka ndarë. Në qanë, kjo s'do të gjë. Oj, s'do ti? Ashtu, kërë kulisim njerë dhe pasaj të japim duar, thua ti, eh? Si i një bërë ju vajzat e sot me mëjtë keqen unë, se kuptoj dot. U dalin për parat sa djemë si e Arturi dhe u aprishin mëndjen. E kujnë më t'i prishin mëndjen e djallë si e i? Unë e pash brëm me një nga këto jetimet. A me atë bukuroshen, me janë manë si e ka emrin se Arova. Që ka një emrë lumi? Me Vjosanë. Vagabon, talet me një vajzë jetime pa nënë, s'ka turt. Po dhe se mirë t'i bëhet, kur s'ka mënd. Mos folashtu. Vajzë pa nënë, thuaj. Nuk ka kush t'i thot një fjallë mirë. Nuk është ashtu jo. Rima i vajzë se s'ka si fjala e nënës. Po dhe ato nëna që braktisin fëmijit, janë pa zemër. Nuk janë pa zemër, jo. Po ato zgjidhin një rrugë që duket me e lehtë. Edhe kujtojnë se jeta mund të zgjidhet mbi gënjeshtër, mbi hipokrizinë. E qëtë është ajo jetë zezë. Po thuaj kanë frikë nga njerëzia, se dhe shoqëria. Nuk ka faj shoqëria, jo. Ato as nuk e besojnë dhe as nuk e kuptojnë shoqëri. E po dikur ka që ndryshe. Mos shiko sot. Një shampo, flutë. Pashi. Edhe një krej. Është turi kjo, po më bëjnë sytë? Prap kë? Ordëroni. Po kjo të shpatë. Sa e thirë zëmra kureshe. Me këto tala i dhe pastaj dhe duart. E po, a që më pati dhe lula. Si kur se njite. Shodje një pastroje, gudë. Ordëroni. Po kjo e reja që është? Për këtë po. Të vjen kisë se është njëri pa njëri e shkrega. Pa për lula, Teuta, shpresa. Si e? Miriam, ti si e? Mirë. Po ku kjo humur ka qëpo një? Shumë e skarë për ti. Po me fmit vegjel, shpresa. A groni po me shërbime. A ty të ndrysh këtë makina qepë se po ta lesht sa dit. Kështu më qanë gjithmonë natën. Fëmijët.
Ti se çke shpresa. Ajo do një djalë. Vjosana? Deri tani kam heshtur. Më kam këtyr zërin në gryk turpi prej botës. Prej njerëzve. Kam 18 vjetë që heshte uta. 18 vjetë. Tani nuk mundem. Unë nuk mund të leqja jo të shoqërojt me një djali cili kërkon të talet me ta. Shprej sa jenë vete. Tani, do që ti shkatrosh që të gjitha. E përse? Jo atyre po. Atyre mund. Nuk është ashtu. Përse? Atëherë ishte më e vështirë. Të gjithë do të më dënonin, do të më përbuznin. Pata frikë. He ishte. Shpresa, më dëgjo. Ti ishe e vogël. Dhe nuk e mban mend se çdo ditë që ato për mua. Babai dhe Tezia. Vrapuan që ta mbyllin gjithçka sa më shpejt. Do ta harroj, thanë. Çdo plak shërohet me nduan ata. Dhe i vun kyqin portës, që të mos e merte vesh bota. Por ja që unë se harrova tot. Ma shkullëm prej trupit, duke menduar se do ma shkulli dhe prej shpirtit. Ma të res patakot mendoj për asgjë. Kur e pashtë të zbriste nga autobuzi, nuk di se si arrita ta mbaj veten në këmbë. Si ishte rritur aq shpejt. Dhe si e kishte prur rasti ta sillnin për praktik në qytetin ton. Tër këto vite e kam djegur nga mbrapa si hije. E qetësoja veten duke thënë se u rrit. Se po dilte në jetë. Se së shpejti do ndërtonte një familje. Por nuk thon kot. Perik putet atje ku është më i hollë. Dhe unë po hesh tani që ajo mund përsëris gabimin tim. Është një lloj si ta lesh veten të bëj prap pa atë gabim që e ka bërë dikur. Dëgjoj këtu shpresa. Ti atëherë Lirimit nuk i fshe asnjë gjë. Dhe ai donte që kjo të mbetej midis jush. Në heshtje. A sepse nuk pranoj ti këtë, e kupton. Prandaj akoma më të vështirë ka tani. Po sikur shkojmë atë. Çdo të bëje ti. Do fitoje njërën do mbisi tjetrën. Jo, kjo nuk mund të ndodhë, shpresa. A ka ndonjë mënyrë për ta shkëputur nga i djalë? Pa ma pa marrë vesh njëri. Qëtëse u shpirtë. Pa pim dhe nga një kafe. Babi, eja pak. Që më do, nuk është e gjeja me zonë? Po eja pak eja. Nuk vi, jo. Mos di një gjoj u shoku baba për këto dy çokolata? Jo, që ne? Në po ta marim vesh qënda të urata, e? Do me thënë nuk di një gjë. Pa atjer, kush i ka futur në qëndën time? Që di, mos i ka futur në një djallë. O, po pse do fuste dy dhe jo një? Po, në bashkë të dytën, dhe mund do ta ketë futur që të marrë me të mirë mami. Ah, po. Atër, urdhëro mama çokoladën edhe thuaj faleminderit këtij djalit me mustaqe. Mos fol ashtu. Vajz pa nën thua.
Nuk ka kusht të thot një fjatë mirë. Në mirë. Një ndër të friqme. Dhe flitën. Na i lexo tani apo do që të lutem? Mirë. Të lutem na i lexo. Mirë, mirë, mos qaj.
Më ka marrë Malli, shoqes time Margarita. Më ka marrë Malli, shumë më ka marrë. Tani në dhomën time nuk mbaj më kalendar. Dhe një që e pata e bëra copë çik. Çi kanë bërë muajt nga 30 ditë. Ti mos u vonoj dashur, mos më bëj nitë të trishta. Tani aritmetika e Mallit i numëron ditët me gishta. Më ka marrë Malli, shumë më ka marrë. Tani në dhomën time nuk mbaj më kalendar. Shumë e bukur. Faleminderit. E bukur, po sikur ka pak trishtim. Apo jo, Rita? Unë nuk e njoh trishtimin. Ju e dini, është gjë tjetër trishtimi i Mallit. Dhe kush e di se si do të ishte jeta pa të. Shpesh janë na marrin për të trishtuara, ndoshta nga që jemi pa nënat pranë. Kjo është gjë tjetër. Ne ato as e fshehim. Në fund të fundit çdo të ish njeriu pa Mallin për nënën. Mirëdita. Mirëdita. Tani këtu e dua modelin. Mirë. Mbaruam? Po, por. Unë kisha diçka me ju. Me mua? Po. Po mirë, ma thoni. A mund takohemi sot mbas dite? Ty presë në rëmpes të ka gjensia? Mirë, mirë u pafshim. Unë duha të të themë diqka. Ti shoqërohesh me një djalë që këtu e njojnë gjithë se kush është. Ti nuk e nje. Ndaj dhe shoqërohesh. Nuk duhet të takohesh më me ta. Ai nuk është i denjë për ty. Po ju... Po ju... Që duhet? Si ndërjeni në fundet tjetërit pa njërë fare? Jo. Unë di vetë se të shpej. Vjosana. A i kërkon të talet me ty. Po nga e dini këtë? Për të më thënë këtë gjëmë sotë deri këtu? Ja e thatë. Na qëri. Nuk desha të shqetësoj, Josana. S'kam nevojt më mbaje s'kush për dore. Dhe s'kam se t'i dhimë se njeri ju. Jo. Nuk kam ardhur të të këshiloj. As të t'lutem. Erda vetëm të të themë se... Më urdhroni? Jo. Të gjë mund të bëni vetëm me vajzën tuaj, me mua jo. Vjosana! Vjosana! Rritë. Dë gjëmë atërë. Unë jam nëna jote. Çfarë ke?
sot njohën mundi. Gabima në që i ke thënë ato fjallë. Natyrisht është e letë të gjykosh gabimet. Ti e ke patur të thjesht të pësësh ku ishe qërë tani. Por haron në masa në qëko ka gabuar aja. Haron që të pak të njeriut me të cili lidhi jetën, nuk ja fsheu. Pasta ti mos i gjykosh gjërat e nisur nga vetja. Po. Por e më mungoj gjithë vitet që më duaj, Margaritë. Dhe së shtë nevojshme të të shpjegohen pikër ishtë ty, se sa e rëndë është kjo gjë. Të kuptoj. Po mua më mungon akoma. Ti ishe smurën. Ishe shtruar në spital ato ditë kur të këne ka ardhur shoku Enver. I kam fare mirë parasysh sytë e ti kur umbushën me lotë. Kur në përqafonte dhe në pyeste. Kur porosistet mos në mungonin as gështenjat e zjera. I donin në natë nëpë. Ato nuk janë fajtore. Ato ju kanë dhënë jetë. Vona, na te për vonu, ne kuptoj. Por ajo erdi të këti. Fundja tani e gjeti guximin. Lula, që kemi? Hiq. Prapi dyti sot? Po. Po ti nga ke umbrë gjithë të ko? Ja, është u vërdal me tur. Duket se fitova basti. Ashtu? Po për nder. Po kjo së shgje fare. Kjo pun ka filluar të bjera dashuri. Ti talesh. Jo për nder të betohen. E disim të ambrë. Ama se sësh në një budalalëk që të bjesh dashurim të. E që na gjeti thuaj. Edhe kjo na duaj, se vdaja për një jetime. Si në ato filmat e vjetër. Po mirë, shka këtu për të zbardhur dhëmbët? Në qofë se Elen, i thuaj ati maskarajt, i thuaj të mos e harroj dhe akmarjen time. Ta shurira edhe më rira. E të mero vesh pastaj. Kujdes fotografitë se milare. Pjesa është në të cilës të tajat. Mi sotë në shoqët sot në mëgjes. Ja, këtu kemi dalë me shoqët e klasës. Këtu kam dalë me një maturante. E quajnë Vjosan. Mama, qëfar ke? Ska më gjë. Mos përqesë, asë gjësë. Më duhet të dalë. Kam haruar diçka në punë. Që ndodhi? Unë isha duke i treguar disa fotografi që kishe dalë në aksion me shoqet. Kur ajo ndjeu një shtrëngim në gjoks dhe pasaj doli se tha që do të shkonte në punë, se kishe haruar diçka. Po ti mos u shqetëso, babi. A e tha që s'kishte gjë. Rida. Urdo, babi. Si e quajnë këtë shoqen që ke dalë në fotografi? Vjosana.
Vjosana Meksi. Meksi? Po, është dhe shtëpisë fëmijës, po është vajzë shumë e mirë. Babi, do vishte është bukë? Ajo, shpirti babi, ka të shtërove të avullinën. Nuk më hafë. Te për arën për mua. Pa vështë e këtë gjë këshme vendosur qysh në fillim, o lirim. Njeri ju nuk më parashikoj do të tërë të ardhme një tjerë. Mami, sa co bëjt bukur kjo? Shumë e bukur është. Tu e të mbledhë mua një babi o të keqen. Mirë, mi bitha mu për mbledhë për matë është. Babi. Ejde, babi. Mirë ditë. Mirë ditë. Babi, që sa të përë bukur? Në blini dhe mojnë. Po s'ke filluar t'kjepish në shtëpi, e? E kam t'i një shoqës. Më lupë të mbaroja shpejt. Mama, babi! Në problemet e veshmbathjes, merët mami. Në familje punët e më ndarë. Ajo është këtu. Edhe ti e ke takuar atë? Po. Ka disa kohë që ka ardhur. Para ca ditësh e takove. Dhe i thash se kush jam. Ma po e je në vete. Si ke guxuar ta bësh një gjë të tillë? Nuk mund ta duroj më. Edhe pret që unë të them bravo. Çfarë thuash? E këta qështë e këshim bëllur prej kohësh. E këshim vendosu. Po. Ashtu është. E këshim vendosur. Unë u binda që të heshtë. Që asë kushtë më se marvesh. Që ti tishe i qetë. U shlova vetën se ndoshta kjo do të kalonte. Dhe ti e disa kam vuajtur unë që gjithë shaj kam batur këtu brënda. Dhe si mbashteja unë duhet të pranoj një poshtërim të tjilë. Kjo nuk është poshtërim. Vërtet jam gruaja jote. Dhe nëse do jem, këtë tani e vendos ti. Por unë desha të të them se... Mjaft, nuk duhet dëgjoj më. Thank you.
E po tani na bëj kafen. Lëre mama se e bëj unë. Ah, lëre ta bëj kjo mama. Lëre për kokën tënde të na bëj në sherbet. E po mirë atëre, rri ti ta bëj vajzat. Po sua pëlqeva unë, zëre se s'ka për t'u pëlqyer nesër vjeri. Sa dihet. Mjaftio ti, maçok. Ama se e mbaj unë, babi. Gjasht muaj kur s'ka fehe, do t'i bëjë nusës time, për ty, baba. Ore, Karagjoz. Nesër do pije dhe unë dhe t'i bëjmë simet bashkë. Duhet dalim mirë të këprovim. Margarita i ka punuar pyetjet dhe kapitullit parë. Punoj me të. Më kam lexuar pak. Sepse s'më lexohet fare këto ditë. Ti ke rënë shumë nga mësimet këto kohë të fundit. Dhe kjo ka rënë sy të gjithëve. Ti se ç'ke, Ana? Unë nuk do ta vazhdoj shkollën e lartë. Dhe s'ka që më duhet mesatare. Më mjafton puna si ndihmës mjeke në ndonjë spital. Pse ti jetë kjo arsye ato? Dëgjoj, Ana. Ne jemi më shumë se shoqe. Edhe unë gjithmonë kam pritur që ti me mua ti qash hallet. Edhe së më vjen as pak mirë që shqetësimet e tua ti marr vesh nga dikush tjetër. Më ka ardhur turp. Turp? Turp në omë se do një djalë? Në të vërtetë ty të ka ardhur zor se njeriu që do ti nuk e meriton dashurinë tënde. Ti nuk e nje ato. Edhe nuk i di të gjitha. Më ka thënë që u gënyë. I ri ishte dhe gaboj. Kushdo mund gaboj njërë njëtë. Ashtu, o? Që në ka të reguar dhe i sinqert. Pas ka thënë dhe që u ka bua. Por le ta marim shtruar. E di shpar më shqetson mua më tepër të këty. Mendimi, moj, mendimi që keti për jetën dhe veten tënde. Po pse mu janë atë që di veten ti? Vjosa. Është nën, Lirim. Nën. Dhe në qopse ka duruar gjërë mësot, këta e ka bërë për ty e për Elidën. Unë sem se për balë vujteve të tila, çdo që tjetë regionë, duhet duket e vogël, egoiste. Më lesh të bije në prerin të në të ngrota dhe madhja i në shekullore. Të përduar të tua më të mirat në bot, nga zlyver të esht me esht një përshmjore. Të përduar të tua më të mirat në bot, nga zlyver të esht me esht një përshmjore. Të duar të tua qurejgjën, kishtë rëmë të qëzën kallën, nga këzët e të fekë. Sa është ora? Një tre. Pse? Po shkajte një gjela, të marrë një dy libra. Mirupafshim, drek në mirë. Mirupafshim. Mirupafshim. Ejtë, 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 ej
Kërkojte porta. Kush? Një vajzë. Desha bisedoja me ju. Po. Unë jam Vjasana. Nuk e di nëse duhet vija t'ju takoja. Por unë tani e di të gjitha. Erdha t'ju them se kam bërë një gabim ndaj saj. Prandaj nuk guxoj t'i dal në sy. Çfarë? I kam folur ashpër. E lëndova. Por nuk kam ardhur të gjykoja të shfestoj njëri. Erdha t'ju them që mos shqetësoni për mua. Në qoftë se ju vjen turp nga të tjerët, atëherë askush s'ka për ta marrë vesh. Unë të rimiqet. Tani jam e rritur dhe kam jetën time. Në këtë qytet jam e ditë. Do shkoj diku tjetër. Dhe gjithçka do ngelet si më parë. Megjithse, do të doja që në nënës time t'i thrisnje me plot kohën mend. Kaj që kisha. Mëngjesi, si keni qenë? Si ishe në rëndë? Më mirë, sa ishte temperaturët? Të peshte. Qa e lëshë të rëndë? Tre shika injekcion. Mirë, vazhdoj. Si ishe në rëndë? Më mirë, sa ishte temperaturë? Të peshte. Qa e lëshë të rëndë? Hajde të kishe në në bërë. Pende pas ke dorën të vëfshë. Se ndjeva fare. Nga të kemi me bi? Po ja, kënde, nga qyteti. Po e kujt nga qyteti? Është shtëpi fëmis. Ashtu? Mëngjesi. Mëngjes. Shtreja kemi nga infermiret e ardhshme të spitalit. I paska i kurgoja, eh? E, po naturisht, naturisht. Fjallet i argjoni duke i treguar njëra tjetrës dashuri që ka të mbrëmjive. Nësë keni pyrgje? Këtu nuk lejohet pisë e spital. Po ku i kini atë bukuroshen tuaj mëndjelet që ju ka shpëtuar nga kopeja? Qo disa të qeta qini. Atë po jau a ujku edhe ju nuk lëvisni
ti fare nga vendi? Çdo ni të thoni me këtë? Pse bëni si të habitura? Sikur se dini ju që shoqja juaj së bashku me gjithë rrobat e trupit vlen sa një bast vagabondësh. Do me thënë 100 lekë të reja. Shumë pak, e gjora. E gjora sa pak. Nuk ju ka treguar ajo për turin e saj të shtrenjtë kur të kthehet mbrëmjeve vonë nga takimet? Nuk ju ka treguar? Mjaft, mbyllë gojen. O, ja edhe bukuroshja e bastit. Hajdi Valkjo, se sa vlen i gjithë përgjërimi i saj. Tregojani. Tregojani. Ko që s'ke folur për Gjosan? E çfarë të këthem? Dakord? Qoftë se nuk e që të më thuash. E disi shpuna, Beni. Ajo është vajzë mirë dhe. Shtu? S'të kam digjuar ndo njerë të flasësh kështu. E gjitha më duke se ishte një kapriqë. Sa erë që kam takuar se si më shdukur vetja. Si është ajo? Është e sinqertë, krenare. Pse nuk thua se gjerën brëndët? Dgjo. Ti lërëm njani, Ronin. Unë nuk e di si është dashuria dhe nuk ta thash këtë. Po mirë, thonë. Shakaja është gjysmë e të vërtetës. Nuk ma priste mendja. A, gjvete, more shok, gjvete. Fillon me baste dhe mbaron me... Lërat punë e basit, ishte një budalëllëk edhe aqë. Hajde duro dhe lullën tani. Pse? Qyn lullë këtu? Ka marrë vesh të gjitha, prandaj. Po pse e bërë këtë? E ndova se ishte një shaka dhe ja thash. Dhe a mund këtë paturpsin që këtë ja tregoj? Ajo ja ka treguar. Ma tha vetë mbrëm. Ashtu? Punë të bugur pas ke bërë. Nuk është këtu, kote përët. Po ku është? Nuk e di. Aty është po i thuj të dalë. Qofse është aty, atëherë nuk dëshëron që të dalë. Dhe ti kote është të ndera. Mirë, mirë, po mund t'i apësh këtë. Mirë, bjere. Bërë mirë që erdhën. Erdha të sqaroj për diçka. Për një gabim që... Ajo që duhet të sqaroj jam unë. Dhe do të kisha gjetur dhe pa mos vije. Dëgjë. Do të kisha fyer këtu me qetësi për të gjitha. Sikur të mundesha. Mos u shqetëso. Nuk e bëj këtë. Jesana. Shiko, ajo që vetëm i shaka, a dit isha i deu. Ti i thmon i deu, keqa. Unë ndovë dhe, për e të parë ndiva për t'i kë. Në kështë ti. Mas një ditë t'a kuptor sa po shtërësisht i e sjell me mua. Dhe zdo hedhësh më basë rrugacësh kafeneve. Sa më keqë nëse ndjenë. Dikush tjetër do të sjellë vetë. Jasana, të lutem. Më fal. Thank you.
peshkatari maniqëm unë, po ju nuk më njihni. A, sa i malë që qënka, me siguri duhet jetë delfin. Jo, është peshkaqen. Rrullë, bashkim. Luti! Peshkaqenët hanë të dashuruarit. Me sa duke duhet kënë mishë të shishëm. Kur peshku kërkon të gëltit karemin, ti e ndjenve, fap, e të reqë. Grepi është ngullur në gojnë e peshku të dhe atere është e përvon për t'jam bafu. Vajza, e du bëjmë nga një fotografi. Ua, prisë, po vidohën. Afroni pak. Gati? Jam budalejnë peshit. Duke që rahat në lumë, shkojnë e bjenë mund t'i garin tim. Kujdes, bashkim! A, tratar! Po, po, tratar. Pasi edhe peshit një smukin pun. Si ju ka të t'linit. Sonde në përret për dark. Të kalë tragime, purpur janë mërëmje, dhe jeta bën mal, dhe qokë si në zjeron, kalojnë me sëmërës, gësime dhe timje, e bëjnë fletë që dridhe, kam banë që gjëmon. Të kalë tragime, purpur janë mërëmje, dhe jeta bën mal, dhe gjokë si në zjeron, kalojnë me sëmërës, gësime dhe timje, e bëjnë fletë që dridhe, kam banë që gjëmon. Të ndjek pasat pinesh, por si te ti me shku dhe imbush hapsirat e zemrës plotrit, imbush
ish, por si dhe t'i me shku, dhe i bushat sirat e se.